Zdo gjë që unë kam deklaruar për bën sekret hetimor. Prokuroria e posaq me antikorupcion kërkoj sot arestimin e deputetit të Parti Socialiste Alqi Blako. Organi akuzës i është drejtuar kuvendit me një kërkes për të vënë në pranga Zotin Blako për veprat penale të shpërdorimit të detyres të kryer në bashkëpunim dhe korupcionit pasiv të funksionarve të lartë shtetëror. Ish sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit, sipas SPAK, dyshohet se ka kryer një sër shkeljesh në procedurat e ngritjes së incineratorit të Fierit. Nga hetimet u zbulua se Alqi Blako në bashkëpunim me Pëllumb Abeshin, që mbante detyrën e kryetarit të Komisionit të Shpronësimit dhe me ish ministri në Mjedisit Lefter Koka, falsifikuan dokumentet për shpronësimin e pronës ku do të ngrihej impianti i trajtimit të mbetjeve. Nga tok arë, ata ja paracitën kategorinë e pronos këshilit të ministrave si tok trual, duke i shkaktuar bugjetit të shtetit një dëm bi 16.2 milion lek. Spak vëren mëtej se Blako, për shka të funksioneve që kishtë në Ministrinë e Mjedisit dhe më pas si drejtori për gjithë shëmi agjensis kombëtare të ujësjeles kanalizimeve dhe infrastrukturës mbetjeve, favorizoj shoqërinë koncensionare, Integrated Technology Waste Treatment Fear, kundrejt ryshfetit. Deputeti socialist për mes kësaj ndërhyrje e mori në mënyrë të tërthort mbi 14.9 milion lek, shumë kjo që u investua nga baba i ti për blerje në një apartamenti me si përfaqe 99 m2 në Tiran për të cilin është vendosur sekuestro preventive. Pak kohë më parë, deputeti Blako u thirë edhe në komisionin hetimor për inceneratorët ku refuzoj që të përgjigje pyetjeve të deputetve me argumentin se kishte dëshmuar në SPAK. Mendoj se jam në kushtet e pa mund shmëris, për të dëshmuar për qka di në lidhe me këto uh, procedura, duke qënë se gjdojgjë që di e kam dëshmuar tashmë pran ati organi.